Bulza dhe Ermali. Dy këngë të bukura edhe për ne, po edhe për Bulzën, edhe të lidhura me Bulzën e që i lidhen me histori të familjes saj. Bravo Bulza, bravo Ermal. Që si kongë shikus të nderuar. Perla muzikore dhe shefit tonë Ilberit, i më thonë me në zgjedhë se është artist. Ky bukurosh jonë, është artist, ka shumë art. Po, ku mi dhonë? Vetëm pa që qëtu, e ki sallamadi, bën çka dush, se është artist kë. Duke ju falënderuar edhe talentave që i njeh njerëz të shkollun për këtë punë. Bravo! Njerëzillëk dhe profesionalizëm dhe oratori dhe dashuri dhe atdhedashuri dhe ngrohtësi dhe krejt na i shpalosi doktor Adriatik Berisha të cilin e falenderojmë shumë sikur ju besoj nëpër shpia edhe me s'pa qit punë me to, po ata që kanë pas punë e kishin pa që është pika djalit, thot populli. Faleminderit shumë, Dok. Interexi është sponsor në Oxygen, brendi i madh i marketeve, i cili ka furnizim të hatashëm, çmimet e ulta, bollëk të në të mirat. Rrjet shumë i madh i marketeve nëpër Kosovë, me të gjitha që i duhen, me staff profi, me ato zyret ku i kum vizitu, ku i taku, bravo, Interex. Por, nëse harrojmë edhe ka lojën më të madhe shpërblyese që ndodh. Nga 30 marsi ka filluar 12 javë dhe a ka shpërblime, ka sa dush. Boll për Britoj mi thonë se ka shumë, por jo i thojmë, po kam qenë pak mi po, edhe me ma i gare marketingun. Që pjanisim pe i kësaj. Banes Prishtinë, për mija. Banes të Marakit në Prishtinë të Marakit. Interex të jep. Tri vetura 00, Renault Clio, 2026, qiti viti, 2026, treja, 00, tri Renaultja. Voucher keni ndarti, vlera 10.000 euro në teknik të bardhë të zezë. Pushime all inclusive, pagun Interexi. 165 voucher me ka 100 euro, 200 dhe 300. Kur i mbledhim krejt, bojnë 30.000 euro, që i bjen bukur shumë. Masnej, voucher vjetor në Interex, 3600 euro. Voucher, një farë letër ashtu identifikuese që ki drejt me marrë 3600 euro mall në Interex, edhe në Shell, 1200 euro në Shell. E tash i lojën shpërblyese për dini, qysh mund është mu bo pjesë e lojës shpërblyese, i plotëson kuponin, edhe e len emnin tonë aty, merr senet që i ke ble, shkon në shpitol me si zotni, edhe pret kur përfiton, është loj ekstra madhe, është brendi ekstra i madh, me çmime ekstra të ulta dhe quhet Interex. Me pas mi pjedhe kaj kafe X, Prince Cafe, dhe Art Motion. Art Motion, unë i për përmendi veç televizionet ka herë, po ka dhe internetin, bab, që të kënaq. Kanale televizive sa doni, kualiteti lartë, interneti Art Motion. Faleminderit Art Motion, Prince Cafe dhe Interex. Please, atë i kam këtu. Ku çfarë vendin kemi bre? Kosovë, Shqipni bre, Kresh bre, Llop bre, Ardit bre, Ben bre. Ku? Hajde mërë ta bojmë vendin? Hajde mërë ta bojmë? Hajde mërë? Ha? Ku i zerdhëm? Kush na vjen sonte në quiz, ne kësi? S'po ma bini bre këtë farë servilin që u rrin politikanave ngat, që si po kam qef, ose marrë punë një kësi që nxit fesat, që i prish familjet, që i prish shoqnit, që i prish çiftet, ata që si kam, s'ma bini që ata? Mas ne me marrë punë një kësi, kësi që bojnë asistentet Roma, dhe ajo është interesant. Naj dealer, naj kësi, naj. Mas ne ma pru naj a kësi që kallzon qysh i ik tatimi, qysh s'e don shtetin e vet ai, qysh ka nostalgji për okupatorin, qysh e lun ai lojën këtu. Mase ose naj a kësi që del nëpër televizione me piskate, me nxit paknaqësi n'popull. Ha mër burrë regjia bima dikon, unë e përshkoj, ta kqyrim kush për na vjen quiz. Pam pa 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 para pa pa. Oh, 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 oh. A, bëshi, kresha që shë më përcjell. Atë lodhja allaile kresh tu të livrite, tu të boe, pa sa më jep energji ky djalë që më gjërën. Se unë e tu folë me mësafin, fap një vese dhe ky. Po, po, ves. Oh, oh, oh. Alo? Alo? Ej, qa bë? Qa, që të, me një takim, me një takim jem që të, a bëm? Qa bëm, në zonë jem pak. Mirë, mirë, fënë. Po, a bëm? Ti, a, ti rri për pak, se veç jem një takim për të banesa që të me një bashkëpunëtorë tani folëm, a bën? Veç pak. Po, hajde babash, hajde babash, hajde shi babash. Hajde më babush, për kush je për ti për? U, mi mbroma, bab. Si jeni? Je, bab, e mirë, po, e bab, se Tradum, kejt, a? A, mund është me anarë në diçka? E dale, e dale, bab. Ku je me bab? Qe? Qysh je? A je mirë? Qe të bo? Kush je të më ka pas këtu? A, bes, qysh të kam? Mirë be, mirë be, që është në emision, javë për javë. Ma fund erdha, të te. Mirë se erdhe, pse në ta kemi lonë të lirë, vjen në quiz, kush don? Mirë se gjeta. Sidomos ku po m'vijnë si figura interesante, zia ki po javën e kalune, po. Kalon përshtypje shumë, Ja i tanti, tanti, militanti, lujke, me lujke tamon, tamon militant, Qështë ka, Profi, na mirë be? Po, Qa bën ti? Mirë, valla, Kush je me shka mirë? Ma po derdha të te se prete, prete, të rre anena, s'misha me të gjetë, kur gjithë në zonë anej, knej. Po, me punë, qështu? Po, pe di, Ka pe di. Ka Gjakovi, kom të jarana, Ti ke, po, ti je i gjallë, ti je loq njeri, s'ka me ti. A, a mja? Po, s'ka ma ti besti. Je i preferumi jem. Që që? Qysh po të shkojnë punë këtë? Që i ki punë? Kush je ti, a po të mi dit? Bje me bje të punu që të në klan jemi. Një pak a shumë të filimeni. Pe ja, ta kom një zoni se ja, kështu kur s'kena zoni, po, ma ka një zonë shumica mu filimeni e më ne. Filimeni? Po. Shka bën ti, kush je ti? Mirë është me biznise, me ndërtim. A, pasuri, me, Po, po, po. Me autosallona, me sisteme të mija të kej, po, po. Gjithçka ki, po, kum dosh me i sponsor të ti që sot të lyp takime, pretet, thirra, nena, knena. Ja, pra, ku pe nxënë, më gjuhë pare. Ja, pra. Ja, po do me i sponsor, se më vynë gjithë qysh tashi. Se më hi edhe ndërtim e sene, më dëtë. Gjithë qysh marrë këtë, qatë ki nevoj, Ki para shumë ti, a? Po, qysh jo, në vërtet, veç po ma qel derën ti. I qërë, na pak, pak ata këqyrim, kam pështim sponsor, do të me të njof pak e duhet. S'mojmë na, kush të ka para, hajde të reklamojmë, se i bjen, i bjen me pastru njerëz, dhe dhe ato se bëjmë në atë punë. Ja, jo se ka me pastru me këta kur gjë heqë. Jo, se më keq kupta. Ja, ja, nevojë, vës tani për mu më së tëtë, kur gjë jo, sigurt je. Ja, ja, ja. Unë s'bëj kësi sene, jam larg aty në sene. Ja, për shi është të zëti, për të kallzoj teshat shtrajta po, fort. Po, krejt, krejt, jam, po. Edhe, po, ja, pse më ke qefti me, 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 me dhënë paret e na për shka? Po, du e kum zgjedh emisionin ma të mirin e kum dosh me hi këto me ta bo një ndryshim të madh me ty e me bashkëpunu në të bashkë në biznese, sene. Më boj jarane unë ti, a? Po, ka gja shumë, ka bëna shku mirë, po të kallzoj se unë nuk dështoj zakonisht kërkun, ku të hi që atë në E shka pe don ti, shka pe don këtu me, okej, okay, s'qe sponsor, okej, okay, shka do me të reklamua, kush je ti, a, shka bën, a? Unë merrna me ndërtime, kam autosallona të mi të me toka e me të sisteme. Okej. Edhe firmat e mia mi reklamu ti krejt këtë. Edhe në këtë ta ndryshoj krejt me qa ki krejt me studio me qa ki ti sa ka më fal vetë luta se llugë kam krejt. Alo. Po, po, veç orë A, pra në emision, po, mirë, mirë, faleminderit. Veç fal se jem takim. Jo, veç të kem të interesum për një banesë, diçka se po, po, tu i shitje banesat. Po, po. Po, po, maketën më nëshmorë me po në zyra, aty komplet që tash i fillon ndërtimi edhe kryet shpejt. Veç jem e një, po, veç urdhno, veç urdhno. Po po llogarit ti ndrre me ça dush me krejtën e marr kerre ça dush ti. Edhe qen ki me, me dhon a? Ok, edhe qenin ta marr s'o problem hiç. Hiç mos tani kerre qen e ça të ki ti hajde aty te zyrës folim nesër. Hajde shihmi se jem në studio qëtu të nim. Hajde shihmi. Qysh, domethonë banesa. Banesën e ndrën edhe me qena? Po, më ndrën e pasuni është edhe qeni e krejt. Ah, okay, I marrën e okay. krejt, e së qatë kohë njerëz me dhonë ndrime, e kësi sene në mënyrë. Sa ki pasuni përafërsisht? Nuk i kam vë të llogarit në heqën e. Përmi një milion, po. Po, gjithë qysh një milion është pak shumë, veç ke rrenë përmi një milion. Çfarë tipi, çfarë tipi, e mua, më gjen? Po, A të pëlqeu, kështu si, si artist, a? Të ne, që ata e ku marrë të ti, se të ti rritet besimi ma shumë të njerëz të ne. Aha, ti jam do më bo shok me mua, veç Po, për ja, do më ja, në do, pare. do me i sponsor me tyje, me kejt, me staff, me kejt, me ju bo, me jetu si, që thojnë si mrejti. Po bes edhe Kejt stafi, komplet. pa, pa në kohën jo rrogat e vogla. Ja, jo, ja, s'ka më Qe, rroga të vogla, na nëse e na hijen e faka. këtu s'ka më rroga të vogla, as kurgjë. Këtu keni me jetu krejt jetën, keni me pas tjetër nivel me mu. Okej, e, a, Kem, Ko, kam edhe kerrën, e hajde meni çfarë dush kerrën nesër vjen aty në autosallon ti se ka edhe S'ka- marakli. s'kan ta shumë Mëzit. pare me marrë kem. S'ka lidhje me përporën e, veç të djena i le të merr kerrën, e, ja bojnë ana përporën diqysh, mos është ai veç mos të jetë marak nej sen atina. Oh, do të ti edhe kështu, ba mirë, edhe, edhe një mon, fal, a? Tepër, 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 Çka e ka kërkon, fol, kam bre? qenë, që ata ku morë dhe këtu, se ku më thotë, ndihmoj edhe ty shumë të dho një fuqi ma të madhe, mas e ke emisionin ma të mirin. Shka me bo unë, Ky mas kreve. kur na vjen ti, shka me bo na? Por gjë, Pastaj- na, bashkë punojna, bashkë punojna, Ah, okay, ti po- sponsoron këtë qatë ki nevoj. Ah. Edhe stafin, nëse si vjet këtë për me i keni ndeti. Kevi ku më ju qu, komplet. Faleminderit. Ja, si vjet e keni këto, mos ma ktheni. Se di që ti s'pranon as dhurata, as Po jo, na kësene. shkojmë, na shkojmë vetë, na vjet për vjet Ja, shkojmë stafit. vet, ja, si pa vjet, veni me mua dhe kejtën ja u paguj. Jo, na do të më mbledh me stafin, unë për vetë jo, po nës, edhe këta jo. Ja, qatë be, tash e keni për meje. A, fali, që, na s'po dojmë ta qitë ne Po. në, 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 në lloq që thuaj. Po, po, po na po, po. shkojmë vetë me forca tona, s'kem qef mi thon faleminderit kërkuj se dojmë lirinë tonë për vëlla. Folim na edhe për këta masanera. Ani për burr, ani për filimen, ani për filimen, ani për filimen. E kujt këtë jetë aty të ka shku qështu, a? Tu qaros njerëz, tu po, bo, gjithë, gjithë, businessman. krejt, Po, më falë që po ta dëbre, kejt të strodën e kum, ju kum qaru, se gjithë shka veç ti ke met, pa dhurot. Gjithë qysh do të po ta, ja, ta kum pru dhurot aty. Në rregull për jemi, faleminderit. Për më Në Itali e ku morë. Nga jena mësu me jena mësu Do me të po ma pranu se e di që je marakli e sene, ta kum pru dhurotën në ty. Qa e kush tha ty që kam Dhurot- qenë dhurata une? Të kom për cjellën e ty, që që ke orë është veç për ty. Jo, po do- a bën mi pa? Po, gjithë qysh mere. Ta e kum blej veç për shpirtin tënd. Po, më si e kjo firmë shtrajt. Po, mi e kum zgjedh veç për ty, me ta blej ty, se veç ty s'të kum bo dhurot për kejtë Ja, të strodës faleminderit, unë e pilot që tu mos me të hup nera, po këto nuk e marrën, se çe ku kam? Mere orë do të me pranu gjithësysh. E pse? Se unë po du me ta dhonë ty, që ashtu se je loqki, ja, vdin, bobi, t'ka hije. He, për Filibert, ka Po, më veç rrinë ashtë në pedela, apo bëna ki shoka, ki familja. Po qysh s'ka më në kam rrethe e gjarë shumë. Veç flej, valla herët flej. Se qona me mëngjes, unë do të migro punës, nuk u presin punët. Okej, a ki, do më thonë, banesa se na, ki kësi rooftop dush. pak, si se Po, krejt, i kam ato. Bile e kam një rooftop, e kam për ty loq, kështu, a? A ki në Shqipëni, se kam qenë Po, në në Shqipëni. Shqipëni e kam për ty se kum le për shtëpisë tem, po nuk po dojnë me nejt shtëpisë, po pritojnë atje me Ndje. shkuani. Po ty ke me ardh, ti ty ta dho, ta japin e fort lirë ty. Jo, E s'ka veritet nevojë ti. fort lirë, çmim real. Ja, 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 çmim real, ja, për ty s'është. Ti E, tjetër pse ti mu, ku sham Po, ti s'e ti di, mu? kam qef, që është ty me ta dho, nuk pëlqen. Po, A ki krejt nemen të- sigurt i A ki. pse, a po dyshoni ju në këta? Shkojnë anë atë në tere, në shkruan ti e merr banesën, edhe veç e Okej. gëzofsh. Po, a me ka deti? Po, po. A vje me po, Jo, jo. vje me po, po s'më thuj, Ka tale përse jem në emision një herë. nesër më mëngjes ecëm. A, e që të qonë të më falë, pse e manë që shto ti? Kam këto në, këtë senet e kam këto, me dokumenta, me qelcat kjerë, me telefona, 3-4 telefona, si sene, A po, kam a bën me ti po? A bën me ti po? A bën... Qa e, Laptop qërë, pas- s'po të shoh? Ja, laptop s'ka nevoj, po nuk... Se zakonisht edhe laptop mojnë ta biznesmenat. Ja, A unë qysh i s'moj thojnë me ati? laptop. MacBook është, e thojnë një farsani. Nuk moj, as si sene jam pak ma tradicional. A, okej. Do telefona i kam qëto, do si sene qëto i Okej. moj, po. Kera, edhe kerë ki? Ka, kam kerën e Kam kam marrë këto. edhe kësi e, bracelet. Po, po se, se ko Jo, marrë. unë kam marrë. A ki, a ki. ty, Po, A punon ta edhe vi, me- ta edhe vi me- kerrë kam. Që dënë, më i më që më shku me ta pru me Qa njerë. kerë ki? BMW X5. A po, a? Po. E, Zotni. Po. Pse X5, e morë shtatë që bile? Qasin e ke ma trend e ma sen edhe mora qasin e. A, okej, okej. Më duk pak ma, sa Teshat- kam ka hije. Po. Thesh atë ku i blen filimen? E, Në Itali e kum blej këto. Shtrajt sot. Shtash një të po, kjo është... Mos të përmenim shifra në televizion se... Përmi 100 euro, po? Po, po, përmi 100, po, 100 e kusur. është, është rajt. Okej, ani mirë, faleminderit që do me na Te duhet sponsoru. veç po pranu mu me hi në sponsor, të te edhe te bo, Po s'ki ti- nevojë heki krejt tjertë. Po ti koke milioner. Po, milioner. Pare po, po të në gjithë kanë krejt. Pse duhesh ti mu Po, reklamu? du- po, Po, na po, që shtu low profile. Ja, mamje. po du me shtre biznisin kejnë të nëndë me pas ndikim A këtë je gjatë madhe. patriot sëre. kështu? Shumë. A ke arrit me politikan? Me strat, Po, me... më rri kejt, kejt shuki kom. A i qaros, po. Po, sot më i. Shapa një natën, ku po dildi, shapa bëli. Po Qa, në do, qa, restoranet. qa, qa dojnë mujnë me hongër, pe meje kejt. A po din me këta kallënart me hongra i kim son i Ja ka mëson ti. nisë më mësu që tash i krejt. A po, a? Po, të dalë, provo, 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 tash i mo pi mëson krejt. Krejt ti pagun. Krejt, unë A si i gjithmonë. lidhen me politik, me marrë në tender në standa, pse ka? Ha? Jo, nehe. Ja, pak shumë, apo dhe në Ta ashtu të rrinë sa pit, thjesht hiune. Kanë marak ta me ndajt me Ja, unë jam biznesmena. biznesmen modest, që thojnë. Po visha, i pi ma të fortëve në Po i ma Kosovë. të fortëve, po jam thjesht. Jetoj natyral, natyr shumë, kështu Kështu shumë jam. me qika, me sene, ne san, ne san asi të bardhë me veti, kësi sene, i bon ja... Dihet. Dihet, dihet, po, dhe, po, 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 po. Dashta edhe më njohin këta, unë... Së më ka me tem një filimen pa lidhje. Zotniku ke? Po, zotni, Telefon e t'ja moj, e nale moj, zilën, po, po, bravo, po, po, bravo. po, po. Shka me të lypin ma shumë në telefon gjithë ditën e lube? Gjithë ditë e mërën e kam këtu, apo dhe një kam Ti ti edhe... lirisht kam- kqyre me s'po të thirr dikush. Ti zilin ja, no, lën tavolinë, pa ja, problem. Po, talish nuk ka të më thirr kërkush. I kam të i prit dhe rezultate. Dy telefona. Po, po, dy në Dy gjithë iPhone-a zotnia. Gjithën e i kam dy, gjithë. Në stop. I kam dhe rezultate që të i pres ka njëherë, kur dhe që të më vinë, Çfarë rezultate? i kam dhe ato të mija të shkret. Na, me biznes. Çfarë rezultate analiza? Ja, si janë të analiza këtu. Çfarë rezultate, pra? Ti janë rezultate, mas ani, ai folë mas emisionit, apo. Për çto? Më trollave veç çfarë rezultate, veç Po, i nejse. kam ajtë se i të këshyrë, ma qysh po do që dalin të mira, unë e te sonte në kinq direkt. Po, dej me në kinqin, e meriton ti loqki, e din ti se në... Se për Ka loshi- përqefi ty. Je kam atë sjell diçy Ja, si i asi. mirë, je simpatik. Apo? Po, gjithmonë keshere me Qitë ty. sahat, pse dashte më marr fal? Vetë se e meriton, se i shmeki, je simpatik. Upa, Sho bo? ja kërsi ti gol. Kush bre? Gol i Allah. Mirë është që shkoj punë që shtë, Bastora? unë të... Qa është diçka? Jo, që ashtu diçka në bastorën në Kosovë është e ndaluar me ligj, a din? Ja, bë, s'është, ku është e ndalume? Ku po lun ti? Ja, bë, s'është e ndalume ko sa dush, vëlla. Veç aje që lumë ti, ja, bë, dënë me të mësua. Po është e ndaluar, jo më stok valla. Është e ndaluar me ligj, a din? Po, çfarë ndalume ti kape më ishme nxon 3 plusin anaj sen, çfarë ndalume? Po ti që tash tha, jam rri me politikan, rri me kësi, jam Po, rri edhe biznesmen. Me, me kënd dush rri, nëse ka problem ato hiq. Biznes bëjnë me ato, me këto, me këto. Po ku këtu bo diçka që është e ndaluar me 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 me, me ligj në Kosovën tonë. Sa e bë veç rezultatin pe pres. Jo, po pret ku lujtë Ti ti? thuj inshallah fitojna. Marrë ti inshallah fiton? Po, jo ti, qa jo ja, na, po. ti po. Qa po marr? Au. Ha? Ja balansoj, veç lëtë nashta... A kishte pas shumë, ka a? vakt edhe vakt. A, një 200 të Marokit, ka erdha. A po a? Po, thash të këshyri, sonë të t'i nxjerrë me ty, që të hargjime, bile. Qysh më hargjime desh tash e kam banesa, Po, kam po, kështu, po, kam qysh- kësi, BMW 5 që tha? E kamën edhe BMW 5, po i nxjerrë që të hargjimet ka të mëj. A është asi e në paket, po. Ba, e mira, në treg që është tash. E pse që Krejt. i miq pi majke kështu diçka si? Qështu kam Kështu qenë i, pak më po ta. veç i thjesht mu doke kur Po, hini si po, djalë. Mos më ra shumë sy, më nuna më duk pak ma i thjesht, ma simpatik. Qysh për sa hatin, sa kallaj ma falja për burr, po ti thy S'ka lidhje me për burr. Në tani bre ty është e merre veç ti veç Dugoja gjithë du ki, me ta dugoja, po kështu gjithë. me shit, dugoja ki. Po kam dugoja, garozha, çat ki A ki nevojë në ti. krejt Kosovën, a, a veç Prishtinë? Këtë Kosovë mas shumë ti kam Prishtinë, po kam ku dush ti veç kallzëm ku po dën ti. Jo, ne veç thashën det, edhe ne i dugojmë i pas, Po, kishim, po, po, kishim, po. Çfarë kishim, kjerë bëri me e kiti se po ma pështjell se të kuponi dhe të me një fara se Range Roveri. Po, i vok. E, qa se si jeti për asi kjerë, nga mu. E, Range Rover, a? Ja, Bob, si jeti për asi kjerë. A dhe kam një Bentley për ty, ta jepi shumë lirë. Jo, po se qysh Bentley, di sa kushton Ja, Bentley? s'ko lidhe në ty me një, ta bëjë në ty një çmim shumë të lirë. E pse? 20 mijëshe ta kryn dosti. E pse? E jep që tani 20 edhe me e jep që atë Pa i bën rinj, që e ki. 200-300 mijë euro. a i Po, bën. e bën ai po e këri Pse marrën ti si mu? në hesap që ashtu e ku Pse marrë ti mu? Pse- Sponsorën e po i të ti, ku më ta ndryshu këtë jetën. Thash më herët. Po pse? Pse po, se qashtu e mon, e mon shqiptarinë, më pëlqen, je patriot. A po, Po, a? qashtu po pëlqen, qashtu duhet me luftu, jo më dërzu ashtu. Ja, ma shajte Range-in, ma shajte. Ja, ja, heq, heq, ta shojta Range-in, ta si e për Range, të një Bentley ku me ta bo ty gjithsyshën e. E, o, E, farë po, njeri. te e pranon për, për meje. Ja, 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 unë e thash. Ta lirë ta bëjnë ato, 20 që ma jep edhe Range-in, A, me dokumenta e me, me krejt i kryti. Pa- Sonte, me jep Range-in sonte, edhe 20 qen, Jo, që- tonën ti vjen veç, veç ki me nënshkru aty, Jo, pa që- edhe e merr Ta kerrin. e Range-in pa të në ja Po, kush je. po. Alo, ku jo, Filimen? Po, që që jemi, po, më jemi një takim veç të për dë ndërtime dhe si sa ne, s'po më i me fol shumë. Për qatë pagesën të prit, a, i, Për pa, për pa, për pagesë, po, po, s- Po, po, të për- Punojnë banka të në të pritër. dhe në katër, mos ki 10 mijë në gjep. Qysh? 10 mijë, mos e ki në gjep që të. 10.000 Po, po, euro? që ki, po, Mos e ki, po të ngjan ty, Që ka veç të këshyre be jam me një Po, se- bashkëpunëtor po, që të kam- të këshyre. Po, më ne. Dhe të honën, se s'po më i alshu se dhe të Shko me të japën ty 10.000 euro. Të të honë. Po, po, që t'ja të heki. Ta fat të jesh tash një biznesmen. Bob, jam me një bashkëpunëtor që të që tash Pritëm në kafe që ato se që që të jam me... Kur mi kthen? Ha, bo. Jo, më çfarë? Më fal. Ua, Unë, bo. Filimen, unë ty mas pojës për të në kush Po. je? Qysh me t'jap Po 10.000? më i bese ura vurë shumë se të bon ka nuk po bojnë. Deri të honën me mëngjes, veç s'po kam i kejt pak pore që të kam me veti. S'po më bën mja mi Honën nxjerr mi mja kthen. dhon, po të honën me mëngjes ti, kur të vesh Sa me mi në shkru kthen? për kerr, a vi ti mu 10, 20 unë ti kthej. Të honën, 20? veç t'ja qej njerë, po 20 ti dhone. Kush edhe 10.000 do me mi fala? Po ti foli bese se kam problem se kom ti foli. Veç ama t'ja qej që ti na bese tha të të pritjem. Ku Kush pos o- me ja kush- kush kryni. aty lipi? O, një kerr be ja kum... Shka? Ja kum marr. Me se ki bërq? Ja be, ja be, Erikovic ja kum marr, s'ja kam bërë qas një cent unë këtina heq. Po këna bo një farë ndërrimi edhe po ta mja qiq tash në katër. Edhe Po, më marsh. Shko ka bëhet, bre? pe dën heq valla. Zot bëne hajrë. Shko bo, shko bo. O, gol, gol, e mur. Një me dy. Lëtë, lëtë i sholla. Qysh ti po ti- biznesmen, milionat panesa, ndet, tha rooftop, këtu t'jap do gojë, për Po. lumë që si se ama, plus të lunë me ligja? Bo, pse janë ndalume, ja, se ka sa dush. Pse janë ndalume? Ku dush ki? Të edhe të mësoj që dënë ty, edhe Jo, jo, bashkë. unë e s'du. Bashkë Mirë, kemi. unë se... Jo, që, ja, s'muna me t'jellon në 30.000 euro, se nuk po të në gjabur. Shama një dhejë që ti mu në nesër më mëngjes. Jo Ku nesër e nesër? tjellë, kë ka honë më mëngjes ti, vjen ato edhe vjen kerri. Qysh me t'besu Se në në jo? 20 ti lypa, po, për rej që ta shama rej që në 20 e merr bentli. Me si marrë vesh ti Shama më ne ti kam? mu dhejë që në ta Prit, fali prit, dhejë që. prit, me si marrë vesh? Mu, shama dhejë që ti mu, Ja, ja, ka kur të të vesh në tonën, ta fali atë dhejë që që ta shama rej që në 20, Po? Mos më jep ti mu E 20 dëgojnë, heq, veç i Farizaj? dhejë që të sonë ti ti mu ma jep, Dëgojnë, Tani vjen e merr e ato dëgojnë banesën në ndet, kur, qysh? Vjen e këshyr ato, kur Qysh e dush, kur këshyr, ki pa vakte. është atë e merre, tash e këshyr këdhe, po thonë du mi u që ndet, du me ta sponsoru. Hajde, deti ju qej, kur po të përshku deti? Jo, jo, s'po du më shku në Dhe ndet, se ca na këtë në shkojnë vetë. datën jo, kur të keni nevojë Po në ti, vjeba. a i ki, a i ki, e, i ki lonë qëto, i ki caktu, kur, sh- kur me të thirë ty në telefon, në sistemin, kështë ma bo ti muj, a ma i Ja, ja, vëjsha? po, ja, po, s'bëj Qysh kësi ba, sa po, ti telefoni, po qëlloj s'bëj bash edhe që tash. kësi sa në kur heq, kur s'bëj. Ja, Telefoni si më bëj. të bën ti për mi Po lëpu bone 10.000. se tash më s'ki, se s'kesh as pore, të kallzova s'ka me Pse bash veti. që tash qëllun? Po qa me bo, të foti e qysh të, a pse jeta qysh të jam. Qysh me të besu në ty pa të në gjoft? Që ma, që besa ti mu se kejt kallzë, kejt planin ku me ta kallzu, me maket, me kejt hajde këshyrish tash drejt zyre shkujna. Ki shumë banesa, borxh Qa nuk je. dush banesa, Si e kerre, bërë, qa pse pelun që si pastore? Po luajnë e këto i kam ves, kam qef mi lu që ashtu veç po, për qef. a? Po, A veç fiton ves, atë jo. ti, a? Po fitoj ka njerë, fitoj ka njerë, s'fitoj. A ma që shumë e shkoj. ki që mi unimu këtëne. Ja, mi një mu bast. Po dhe qëta që në zezën që ka Jo, pak po e edhe do, e aty ka ne pa mi edhe. janë shumë ka pak. Ja, ma shfar ka pa edhe Bere, bere, këto ta foli. Që shta falje këthe me mi lëmë Po 10.000? këto bere, këto ta ku mbledhur rotën, s'm Se ma qëllun, ki o, ble? po, s'm qëllun. Qysh ti? Qa be po, që po, që, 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 rrep. Po? Rrep se s'm qëllu, se shkova te Jovanova, te erdha pi Shqipnisë, u mshel bonka, thash njerit pretëm tani erdha në emision të te. Jo, Kështu, nuk s'ka li me bo, që ma dhe që bo, Se gabu. kush atë ka ti lëpa, ka të kërcënuar në shka? Njerit kum ja dhon se kena bon drem, kum ja dhon 10000. Shaba bob dhe që Qysh bab pa të në gjoft, bab? Gabu, shaba bob ti mu dhe Nuk e që hane, po. honën vjen Mund ka ti. ra me met me kësi tipa, Vjen do më shaba- honën ti, vjen Se cilën tone? Ku më Që të gjetë ty honën tone? vjen ti e bjen regjin. Falë që me të piska Ta si boni nashta si dhe që mësu me ta kej. kthy fjalën si biznismen. Po. Unë me kësi njerëz si ti kum najt. E në gjane këtë stil, kështë e për të një ty pa irë në telefon. E kom provu. Po, si e për rastin, e më së përzivu. Jo, e kom provu në këto, kështë të i porositi njerëzit thërrë më në qëtë kohë. Po, jo, po, s'ta bën, s'ta bën, i beko, po, po, s'ta bën e nga mu. Qysh për zonë besu ti, për shka me zonë besu ti, qysh je ti milioner, shka ka fol ti? Milioner, jo, valla, sa dush të të drejt hodën, qysh të e kë punën, se më gjunë e shtu një keq. Ty, a? Po, po hodën, hajde, atje e merë kërë, po, go, do, a dhe me shku për banis, hodën më njerë. Drejt, shkojnë e këqyrëm. Në Shqipni, edhe? A, jotja? Po, po, kejt e eve, kejt kadeti e ki, kështu, ki mu knoq, a, ki mu rrezit, veç a kokë është lynë ty, se ki mu knoq. Penthouse e ko. Po, penthouse e ko, këte, stërrej, vjen e sheh me sy tu. Hajde të honën e sheh baketën. Ja, të honën vje shah, edhe i marrë 10.000 euro me veti, edhe t'i jap si ka pa. Shaba be bob dhe e qenë sonte. Shaba bob dhe e qenë gëbu, gëb, gëj, gëj, aronit tënë. Po ja, aroni më dy se gjë. Shaba të dhe e qenë 20 vjen i merë të honën. Që ato me që shtash me kërë se për mbje me ta përsëri dhe të... E, përvunën me kësi sene, ma i masha për të thëmë. Be, bob, si e te be bubu, kur së më ke po... Se më preke rom, që më së thirri që atë tut. Ja, ja, bob, ja, thirrë ty kërkosh nga mu, se unë jam i besueshëm. Vetë njerëz ti kënë dush për mu të kallëzën Filipeni. A, ma din emrin ti mu? Bese be ki. Po, a? Po. E ti që ki? Filimen. Ja, prej ma që ki emrin? Për një me Filimen e këmëne. Kejt Filimen më thuj. A, din që më ty të në gja fort mirë, kush je? A din që unë jam i provun me kësi trika? A din që të ngjo fort mirë kush je, çfarë dallavërgjie je, çfarë bërllogi je, a din a se din? Izet Killsh, jemi në emision se kështë pa vetën të flutëru ti pa aeroplan. Mu për të më mangula? A po më ta shkruajmë një sheki mas jemi në televizion, për mi ditë që të ngjo fort mirë? Ha? Je ti shkë? A je shkë ti? Pa, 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 pas. Qysh pa? A pa, pa, pa. A je ti shkë mërë? Pa, pa, pa. Mu gjetë më mangula? Pa, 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 e në të inqizu, be, po. Jo, që se në të inqizu tash. Pa, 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 zotin, po. Po inqizoj me majmë për vetina, qysh pa? Mas, Mos fal be bob. Qysh pa je ti që kë? Qëto kamera be lim qëta. I majmë për vetina këto xhirimet. Që kë jam, që kë? A je ti që kë? Pa be bob. Nga ti se ngoj tash ti këta. Po be bob. Kush tha ty që shko ti në oksigen se e hane këtë trik? A shë herdane që të të lut njerëz, hajt, hajt, hajt. E bu dash në mangula, 10.000 euro ti për mi lëp mua. Me bob, pe be se i kam punt. A bob që dhe, që? Jo, e, ma be bob. Ma shtë. Ma bob, e, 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 bob. Shka ha? E, Shka ha? Shka ba bob? Qysh bob? Shka ba, shka ba bob? Qyre mu, mirë. Ta foli ure bob. Ka bërë këtë sa të hamë. Oh. Di që ta këpus gishtin krejt. Shka ba bob? Kush ta dha ty këtë zemër marrë? Që shka ba thëmë? Nga bob. Ulesh ti qëtash kallëzo krejt trika që ta këpus. Lo pa to. Nga bob. Jo, po. Nga që bashkë me të, nuk ta shoj. Arro dhe që se ta nuka. Ah. Ha? Shama dhe që në bob që të nga vjen e merr bend të atë nga rrobi. Ta xhirimin, do kamera tona. Ba, ba, ba. Ta qesin nëpër YouTube-a nëpër seme. Ulu rrëfeu krejt kush je. Kallzoju. Ma, Apo nisha po thom. Ta qes që xhirim. Ma, më s'ma qet do. Të merr vesh krejt Kosova çfarë dallavërgjie je, banesa dugoj ti, u bone. Fol. Kallzon ashtu je shoqnishi. Ma be bob se s'bën be. Ma be se i kam punë të keq. Me thirrin emën. Nimëm. Po të nimoj, vish kallzona, keshim pak të shohim kush je. Qëto i fshini, garant. Jo, po i majmë për, të, i fshim. Fshi, fshi, se... Me bo mos me kallzu kush je, në qës ti qesim, ha, djema, ja qesim, le ta merr vesh këtë Kosova, çfarë rrene të vëmë kë, ta jap tjerrin, ta marr këto, ama ti mu këto, e në fund ta maj dhejshe. Kallzona, hajde kallzona si se me posh, Se është i për të bobi. A be bob, se i kam punë llugë be bob. Ja, e pse be bob, do është e më mangul mu, bra, qysh be ja, be bob. Ja, be ta bash në shtam një mën se ti i ki... E pse edhe me në mashtru ti sponsore, e që... Po? I ki ranët, thash malë që një dhe i që be bob, se llugë i kam sa be bob. Se shejtu boti? Kur që gjë e gjë lloj, veç të sjell, që të Ku ja ke marrë këtë qonë, ta telefona, këtë orë, jo, pse do? Me të kallzu drejt, në kofën më hollë, ja mura njonit. Më mashtru mua? Valla vjerre, kish po veç sa i shardh pe jashtit vjerre pa që atë si fure, ko veç u nisa me jokne, se e dita që po vi këtë. E, Këtë qontë marë piq pirik. A di më shit në gjami unë e ti. Krejt, këta jaronat e mi, piq piq pi të thirrin ty. A mes ta ka ngull tha piq pi, mua thash, jo ma i vogël është ai. Tha kish me t'ardhë në emision, kishin marrë vesh. Mu dashtë më mashtrua. I kom lut, i kom lut shumë. E, shka ki, kallzom, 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 pse e hi bash, qysh jesh, qysh je të rru. Allah, kash, kur qysh ja qonte, lek, plaf, që ja qonte, të vek, ku t'ja shonë qontën e shtrejtë e ha, dy telefona, që, bastorët i pëllura, fukara, a? Për të me fitu ti, a? S'pe don hiç, Allah. S'pe don, a? Ja, Allah, hiç, po më qesin, më kallën kejt. Ma kanë kollë shpirti kejt. Pse, mu pse do është të më vrajt, la, qish, la? Dhe, që pe me ta kopë se i ki rene të, besim. Po, më mashtru, a? A, dhe, sa të gjonë më ma dhoni dhe, që... Për, ku, ku, a i ki borxh ku jeshka? Po, valla, kujna si këm. Po, a? Valla, po krejt llugë e kum bo qëtash, ja. Ku, ku, qysh pju... Që të më thirrë njeri, unë ja nisi me ngo, me ikë. Po, është për një, qysh Po, no, veç më thirrë në ikë. Qysh për i mashtron, po, është si të bo. Allah, i gjithë qysh bes, më të kalë dhe i mashtru jaran e tjerë, shok të ngushtë. Mas parin ma hollë që atë, me bo, me po, ty në ma hollën e. Po? Që të shë ty të hi në ma hollë, tu në tavolinë, ja nisi të livdoj ty, s'ko me ty e pe familjes dina e veç ti, shta po shot vllon e vëgël ato, Po, po. Ishe, a e be pa ty, a ish zile, me se ish kërkushe, që aty 23-4 vete, e Po, thëm, ma rrit menen. ky një natë kur kem atë të pagujti, si sa ka mujt ka pague, këtë diskotekën e mshilën për ty të livdoj në sy atyne, Po? dhe i ta kopin ai një zeqa, ai 20 euro 30 po, sa të mëj vëlla qështu. Më Pa, është ti. pa, pa, Mas pa. pari më nuna me të fry, me të qu për pjetë. E shokëve, shokëve të ngushta, ju ke i bo O, krejtve. Allah, e krejt, s'm ka met me kërkën, bo hiq. Pa, mashtro Dhe këta, mashtro ato, a? Baballokit një ditë e kesh të nejq atë me gru të aj, Po. na thirri për drek, që është më lap ky var telefoni, bram, golla. Babës grus, ja ke bo. Allah, babës E ke grus. mashtru, a? Blap, golla atë, telefon. Asha Allah, thasha, baba keq, a, spitala, ku, ku, aj, prit të këshy, o, s'këm, s'këm as një nxjerr të shora vonë. Po? Që është, prit, aj që të këshyri. Atina është një dymishe, mëse ki u quaj, Baballyk e shkajna. U qu, po, mi dha që aty me grut vetë, mi nxi i boni, një dymishe, malshej, kërshi, këm punë të edhe anena. Edhe me gru që ashtë këtë, E lugë. gruja, shapa të thot, apo të thot gruja, a di gruja që ti je që si të dhe vërgjije që je jam ty përgjë. bo presion që tash i shumë, pi thëm hina ne lep hise edhe ka bo ba, nxjerr naj sen po be. Be ti la borxhe ty. Pa be, ps. Marr bërllog. I lig njerish. Të më nu ngët të gët në hajt, shka, ja Me bëjsha vllazër gru, a si bëjsha fole. presion gru. Po si kum lo me sen as vllot, as motrës, as kërkujna kejt, i kum, i kum bo qëll, që thëjnë. Kesht e motra të të në Gjermani, ja kum bo kejt punë llugë. E shtina me morë, thash, mere, mere një kredit sa atje Ka mota ma e ulët, po mere, mere, alë që ma në, dhe tu nisë, atë ditë ja kum shu, si ma unë një ditë ma herët. Po? Po punë llugë, s'ke Motrës. shans ku kthejna. Ja, më tu nis një ditë ma herët, ja shu, asha më nësta, ja më, tha mu këtë dheqen ma lëshuj, tha për 2 saat. Po? Tha shaj që ka merë arë, se veç dhe ta bëdin, t'ja dho njerit këtë se ma bjen ai kerrin e tani në atje, ja dho, bëdin, Pa, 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 pa. kejt kërshi kum bo, kejt kredita i kum ros, me motra, me kejt, i kum Bravo, sa bre. tu. Baballykin, mu grunë e pas kështi me lyp hise prej natë. Grum, po, gjithë, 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 krejve, kejt kërshi kum bo, vëlla bes. Pa, pa. Qa me bo? Pa, pa, as i shok s'ka vet. Ja, Allah, hiq, s'm ka met, hiq. S'po të thirrin këta mo, u nalen mos, s'po të thirrin Garant. ata që i ki porosit. Garat na i ka kallë shpirtin, edhe anena basturja, edhe knena këta, të na vrejte. Pa, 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 po t'ja e konë edhe në burg. Ja, ja një vjetë e A, gjysë e disa konë. herë, Për valla. kësi që shet she. E ti Mati u kanë atëherë. Mati po, pse që të ngjaune, a di kur jo në Qa- të pari? Qa aty e ku morë të përzën shumë. A po, a? Pa, E ti ka patriot, gjë a? Edhe ti pa. gjithë ditën të fol... Pi bën Shqiponën në pet, se ti ki marak mi bo Shqiponin. Në për stadiuma gjithë, valla, unë e Po, kalli, a? gjithë e ba, gjithë Kalli. i pori e ba aty. Me shka e ardhë, pse rrajte me BMW 5 e në paket, pse rrajte? Mua. O më lëshoj, valla, që aty njeri më lëshoj. A di si thej si qenin, më qiti pi kerri. Pa, pa, Që aty më gjujti, lap, drejt hina qëtë. S'mujta m'ja ko, bolli thash, ama din, gja që bes hina, haj tu bo, ama si një Kështë po dheshe, fol me mu. një dhes, A qështu e se bën, a? agraj. A qështu e bën, kështë po fol? Po, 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 i thash, i thash, shama me shumë. I thash ati kerra, po dene, unë e shama bre veç që të, që të dhejë atim, shama që të dhejë, që bes hina si shëti të më thirë heq. Se hëngër. Nuk e hëngër, bes. Qështu më rënut, ja, mund, a, ki po ne Se plan. di, Allah. Kush t'jep ty mo huva? Kush, kush t'beson ty? Kër, kush heq, E Allah. qysh e ke qitë terezin jetës, Ja vlla? kum koll shpirtin krejt, me bobës e me kejt. Bili boba e kish lonë të pasuni që aty. Po? A një ditë qëtu, hajde t'jav, t'jav lexoj, kujna qa i kum lonë. Se në kejt qaja shit që ja bëj sha bobës, a i bëj bobë se veç nësh me konë. Po me qa bastura, që si sa në pedin, mos t'i hi kejt me rena, vedin, si var dallaveret, bë. Hajde t'ju lo krejve, motrës, ja kish lonë një tru, një banesë. A ja morë, po. Vllaut ja kish lonë A ja morë edhe vllaut, po. Edhe nonës ja kish lonë një banesë, atë që më kish lonë e bes. Ha? Një portrener ka. E kisha thy Arditit dil nga ngërmi se ma pate lodh shpirtin të thonë veç neta me kon me rëndësi. Aaaa, ta paska testament kjo punë krejt, ha? Testament, vëlla. E që më shë tash fytyrën e a, a ke shkë po është që fluturoj, ke vlla, e, shka u bone tash u bone sare? Kjenj, vëlla. E unë ty të do ka budall, ha se e hanë kjo, ha? E bes, të isha ta marrë një dhe i që që aty në ashtë kfjell në naj dit. Kejt hallakom i këm senët. Që thojnë Zot bëne hajr. Ma ka pas bo njoni qështu mu, ngjashëm, prej ma? A s'pe hajsh, e bëll keq. E, kum hongër deri diku, mas të e ai ka hongër. Se e pa të fundit, thash, nashta edhe ty, po, po më duket. E, me qyqja e natës. Ka për marrë saat, e 2 euro. Besës besë që e kishe kthy. Po, me bëjmë me kesh kthy kjo, a? Tina i thash, kjo e apet, mas emisionit, gjithë qysh kena me fol për një plan, për një farë biznisi. Me, me ty, a? Pa, pa, folëm Po, për një ma- farë biznisi. Ta Miza- kallzoj ty, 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 Pa. ty shtrejën e. Pa, pa, ti, mu, krejt i rrel veç mu, Ty, kjo ja, s'e rrel. ty s'ka shanca Ja, hiç. ke, kena me dresirat miza. Po, A, me shit. Ja, më stani ti. Ti me mu biznisa, ti, a? Edhe e kam një të mirë një mesë, s'ta kallzoj. A. Me, me pi kafe me ty. Po, Që dë? po. Më më kaluaj qaj kamermani jetë kënej. Po? Ku je bo? Qa bone? E mirë. Shko daj. Kalu kejta. Kejt budallë ba. Ti e shon, a? Pse? Që, që zdibe kam që është vëzër. Ta shto garit e me të po ty nesër. Shka thu për mu? O, bes, o! Besi! O, qa Filipen! bone nësh? Që? E mirë. Kalu kejta. Kejt ka ish. Po ti që të inteligencë për mrapsht që e ki, mi pas shfrytzu për marë, ti kishe punu si njeri, kishe dalë me punu dikun, një rrogë, familje, e kishe rujt grun, e nuk e kishe e, dëmtu baballujkin, me vllaj si ishe prish, me motra si ishe prish, me shok si ishe prish. Ti po do mi mashtru krejt botën, a? Të mënu mos me punu A që ti shtë. në ka ish po thot, tënve veç ty po thot jo. Ty Ja, thot, ty- ty të kom marak. Ty të kam losh. Mas Po. emisionit të rete ulëm pina kofa, ta kallzoj një farë biznisi me detaje ty. A ki parë ma pagu kafen? Pagu dejt hanën be te ata. Ku do mi marrë tore? A? E, a pet po vazhdon ti më Hanën, rrejta? hanën, që që veç të bjenë, luta se... A ka dhe thuj, thuj për më ngjike? Ja, ja, ja. Ja, për më ngjike thuj. Më nal, Allah? Ja, më nal, Allah. Kush thirrë Lejle? S'po ma qelin hiq. Na shtam thirrën apet. Një emër filozofi, tha, tënve, tënve tha vish ty jo. Ty të ka babësh. Ti e din. Ngom. Foli vë në te masanejna për qatë Jo, për ma, ma, qatë ma, asë. O, bob. Që më shfë dalla vergjie. O, A di sa ka që si në Kosovë? Të foljem, bob, me të veç të këshyri. Qa për dhe? Që të folë në ashta pinisëm, që të shkujna i këshyrëm, që të... Kom, O, ta e volëm. kom të këshyri, Sa ej, s'pehan, s'pehan, Alo, është misha me folë me ta. Kom, kom, ama mu, ama mu në telefon që ta. Ama, ama. Ai perishke në ashta e hanë dhe pak. ha? Ajo nuk e ha, rriq kësa dush, bima ka, kusho, kusho, e. Alo! A, be, bob, kryt po m'lena. Qysh be baba, apet po do më, apet po kishet më vazhdu më vazhdu. Këtë saat. Cili saat për, Are, bob, që ma një 50 që bere. për shka? A, që ma një 50 që aj... A ti ja tha po se është i shtrajt, unë thash bo mërsie, unë ja futa se s'është. Ti tha po i shtrajt, a unë e një gjë sata, di që i e marrë kli sata. Shkene, bob, në gjep. Ne, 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 ku Me, kulone. vetëm kova, për shkojmë kove, pas këtu i drejt. A po, i paguj ti kafet, po. Pa, bo, bajde ti, në kove të kallzoj, Ky ta sa- kallzoj planin. ky e ty. saati pas të Shumë bëterove. plan me vleraj. E, apet po vazhdon, a? Pa, ta kallzoj ty me detaje që kam pas një ide interesante. Edhe u çudita që se nisë me kojë, se zakonisht atë Da. modelet si ti ja nisin me kojë, Ja, të po, po, për qafin po, e ti e legjer. Çdo kamera për t'ja delete. A Tak, po, tak, po, po. Ja, këto gjëru veç për shef, Ja, na me e, pas qi, këtë qi, që dalim- Nuk e shesim ta në televizion, në emision. Ani, Film do- kvizin e bravo, shesim. ta, Ja, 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 Më së më qetë. Ja, Se me ti e dosh. ditë që në kam të ardhme të mirë, kam suksesin gjithë qysh ku me pos. Po ti e Që bash- hina qasojna në te... Kujne me e, o mashtrus, kujne, me kënd, me mua? Po, Po, a, a të kallzova, a ta shkruva emnin këtu që të ngjof fort mirë. A dita që i kone edhe në bërë për si dallavere. Që apet po do më vazhdu më mashtrua? A po jeni sponsor në Oxygen? Po. A po më e pa banesën, ma shet ato. Ne ato si bni krave shku me qirë. Që që që. Që me, që me çfarë botë kanë tash. Ku po më shku? A pe a krytëm te ecim shkojmë kafe folim Ku më shku? Fol që tu qesh, tash na i bin kafe, fol. Ku? A da, veç në te, veç në te, ka këtë kallabllak. Biznes veç në te, s'bë me ditë, tani na i morin idenë. Çu, hajde, po bësh. Hajde, po. Hajde, a po shkojmë, po. Çu se kilo BMW në dhes, hajde çu shko. Hajde, hajde, po. Apo, apo e lujmë në i luja në i se. Shku më? A je interesu me lu? Bastora? Bastora? Qa dush ti? Jo, më në çfarë kvizi, ma jo, më në të shkon shpe? Të provoj, po, jo, hajde çu shko. Pa që dhe njësë dhe i që mas kvizi, po. Pa tha jo me BMW. Be çfarë BMW e be po, se po më lë kryt, po, sa sa rani BMW, sa s'kur gjave. A tha jo me BMW? Po. E shta, një ma, mja jap 20 euro? Po, 20 euro, ma se një kviz. Qa më dani se i që, hajde, po. E për shka i ze që për të vynë? A, da bë me pina i kofa, me ungër në i sana, shë. A, ti, barak ki me bo pazar, të hapi 5 Për të, jo, 10 për t'ja, për taksi. Ha, që 20, që edhe këta, këta babushat e janë, babushën e re, dhe ja, ja, babusha, babusha. Kena lu Ramazan me letra, i na kill me ato, okej? Që, për t'ja jap, po, nuk ma, mund ma, ma gëzove kuletën, a? Qantën. Për mi ikë, babush, rikë fis tash. A me nej, dhe më fënda? Pa që, të me ikë, as mund është me ikë. Të ecë, se njeri kerrë të prit. Pshela, klan, pshele ke Të prit njeri, jo që të kësha ecë me rja. A mi 20 hec. Ja, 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 ma po, po, një se ecë le, po, gëbu, se gëzorë më sjell. A një rikë fis, pra. Se dhe, babush, hajt. Po ta, po ta. Ku që pa bashtrup si për. Regjia. Ashtë gut na shpejt, shkejt. Shëme, shëme, pishtë e këshuj. Shëme, regjia, pa të farë bashtrup, se po besh. Pse e latë me hije, mu se keni në gjokë. Simpatik. Ha, simpatik, a U paraqet ndryshe kur e pa vallai, U paraqet- besna me num që Që, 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 që. përshtypje të mirë që Që, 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 unë të kujtu që i kam të meshëm ta energji, ta u paraqet ndryshe, unë të Ja, më ba, po se ko e posh ato, e përqofa vovën aty. E i mashtrova, Pa, po, mua, mua, bagal shuaj një ditë e një pesë që qaj. Që po folë zonë bjale. Pa, po se ira që atë në kofe, a, ku, Ku, pa, e shkej, pim, o, pa pa, sherraj, bum, s'ka a? besu, o, i Ja, pa i s'ka sherr. besu hegjëlla. A një gjë më TikTok, Po, ku pas punë me të kësi lu gjë. kryt një mes, harrova me kallzu, ja ku morë kerrin bogjës. Gjermania gjinoti, i ngroti. A e Po kishit, në po? natë e ditë. A e kishit? Ja qova, po në latë vëlla. Shma shto më pe më Oh, filimen. Bobi, Bobi, thash, ama kerrin, veç shkoj dhe Shqipnia, se s'u martua, i duhet t'jep, tash ai shkurti, jap dinaj pluti. Po, mërë? Tash ka u martua, i tash në Shqipni e ka bo dorsmen, tash a mënës veç ta marr kerrin, tash, o, thash, po një me a mënës tash pa autorizim, tash shonë, sa s'ko me qitë kerrin, ani, a mënës më shku edhe pa autorizim, a bëden? Ma e Kja di? mora autorizim, t'ja bëj autorizimin kësi të shitjes, ja kom shit, olla, Bob. Mirë, e, E kom bo që thujnë, bërllak. a për na kallzon që ki pas vjell asaj hollandezës që ki bashkëjetu me ta pasonin. As për ki që për folësit tëre. A pëshë që të në mirë, piq pek? A, kom po në me dostin tënë. Sa më rëllë men. A po, a? A, ato të plotin, a vëdin ai, Ku? që më ishe ëmër me dhe. Ku ki ba? Në Amerikë jëm kom. Po, a cili Pa. ki ba? Shë ka po semin ai që se di ai. I Po, plot. shka? Po mërë Bu- bëj ishe me të. Bukina? Po. Po, a? Sa është më kujtu, va. Shka tha buki ty? Tha, po mi të fola, tha Besi, që ba atë ti paguva në vuba atë hangrëm dorkë, sa në 1300-400 dollare paguva dorkë, një mes të qëra bre. A pet për vazhdo më Në rrajta? dhe bob gëbu, vete kur të pa ishte e thuj, ati najtë kalë të për mu. A po thu bukja i troshi? Po, qa i troshi vet, ai, ai, që bëjshe ti umër me të. Të në Pa, ere, djere. pa, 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 A pa. të fola për mi Buki, a po thu buki? Po, Santanes. Ku e paguve ti? A, po, për Ku e ne, për paguve? njerë tonë, 1200-300 dollar, Ti e diçka që. paguve darkën bukit, a? Po, ne a paguva, e po, shoto. Kalibra, se të thirra Dhe live. shumë. Që këtë ka pagu ty darkën Chicago, po thotë si kish punë të Sa mirë. kë, sa kë, Qysh sa kë? Po, me po, ka pagu. sa sa. Po, kjo ka, dhe kjo ka të botëri. Pse rrajte? Po ta thirri live unë bukën. Tjetër është, ai, tjetër është. Qysh tjetër, me bukën, që ta kam shokën Chicago, Ja, që kjo është tjetër humorist. u kom, ai pak ma ma i Mërë hodhë. dallavërgji. Ma i hodhë, Kalibër, po, po, po. hajtë përse ku kanë punë, po mbone nervoz, më ka i Pa, po, dallavërgji. Pidik si që i gjuhit. Alo, me ka të levergjia. Halo, më që si në të përvun, Ma, ku, po, ku ma, po, se mi sa që s'ka shkë, po. qëllu, kë në vënd temin sonde. Kalibër në je mas emisionit. Hajtë, dashtin... Hajde, t'ju rujmë zoti, ju rujmë. Ai, a, a, s'ko ka kë buke, a? Qërbe thë, jep janë unë të majtë. E s'po lagoti, se blok, Ja, që ja, po, për tipi, a. Me me mos e pas ka zanën e modhe. Me srraj, Ma qënë ai, hajt me po. srraj, tha bukin, bukin. Hajde be babësh, jep janë unë Pse gjuja. rrajte, pse tha kum pa bukin, a po? Po, sa shkë be ai E në punë tjetër. e qoj telefonin. Tjetër për po është ai. Po ti tha i trashi në Chicago është buke, ti tha po. Pak ma ndryshe, ma i hollë pak. E tallavegjia e a? Ej, njëzesha na ta dhash, jo, a? Po, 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 Që që, ja nisi më bojë sinqerta, po, po, se dashta unë më angul ti, me thonë, më shti më thonë jo. Pa, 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 pa. Pa, bosh, a ti him do pyetjet kvizit? A, të këshyrë ma, po, më. Ma që na një 20 që mas kvizit. A more shto 20 për kviz? Për me ja nis. Kur të kryna që ma një 20 qa. A be, po, të shkoj të qëtash edhe që dalë, po, që... Babush, krejt të i kim mësu këta trika, kështë pi di shka rooftop-i, kështë pi di shka penthouse-i, dhe mashtru gjitha. Kejt bo për mensh. Kur rooftop një tepë si më konë. Po e që të të një, qa, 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 edhe pi din ti shka BMW-ja 5, po, demek. A, po. Hajde, babush. Mark dhe prodhues zvicran i orëve luksoze me seli në Gjenevë, në Zvicër e themelun në vitin 1905 me R ja nis. Ma, Rolex, Rolex. Këto i Kam din. qef me pas ato dhe. A ki vune e ndorë kur? Alla, kum një që janë të mira, A, thënë shumë. babush, babush. Palma de Mallorca është qytet në cilin shtet? Jem kam atje disa herë. A, po, a? A, atje jem kam. Kum pas atje dhe farë trajnime dhe si sene. Po, a? Qysh më lëshu kështu, apo dhe Në përqyngë kësi, a? Në Spanjë. Sa Më ka këtë? lanë një met në cevë një herë. Mos shkoj. Pas ka Hajde ndjek. se kena më knoq, po... Okej. E, ku, ku sa një e ka hongër piti, tu i mashtru, tu shku, tu shëtit dhe për Spanja, dhe për seme. A ke flet në për hotele? Uf. Ma të mirë hotele E ka fol, në Spanjë që. Pa para, kur tu mos Kur, pagu. kur centi se ku pos. Qysh i mashtrojshin njerëzit? A, qa me bes. Që si trika? Ka va da i pa veshë mirë, na i oknët, na i koj, na i sen, që të va, bo, di, da, dhe, pa, ty, dhe, dhe, flap, tu, pa, pa, dhe, në, qysh ku mujt e ku shty. Hajde, A, dhe- John Willard është themelues i cilit zinxhir të hoteleve? Jem kanë edhe këtë. Ha, Marriott. Marriott, Ko, këto. ko, ko po shu këtë, pa ashti dorën në gjep, pas ku që heq. Pa, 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 pa. Po Tu mashtru qysh të po njerëz. im shku me ndërtim, kishe dhe një makinë do fleta me vete, kishe aty Ku shkova. Ku Ku kalu kulon, këgja mirë, këgja hoteli mirë, të kisha thonë shkon e herë. Shtreto Marriotti. Po shko për e bob ti se ki pore. Me i me mashtru në gjitha. Ha, pa, pa, Bo, bosh. bashkë, kujna bashkë. Ngom. Ja. Ha? Ja. Mere një dhe jetë që ti të që ne të knoqi. Ali, vish bo në ferë, vish kam qef me më kallzu dallavere që që ki bo njerëzve, se kam edhe me shkru kujtime, një libër të kujtime me të në farë personazhe që kum najt gjatë jetës. Me mi se- kallzu drejt, Po. i qes libër dhe t'i paguj. Vish kam qef rrëfimet qa e kësaj të bëj të bote. kallzoj edhe ty, Ngom, a i din peshat e këto? Po, a i- në Anglia e ko nërë? Po, në Evropë, po. Po, po, Okej. me të Shqipënisë ju Që shku. më të më ta bëj pyetje pak ma të vështirë. E, sa gram i ka një pound? Sa gram i ka një pound? A, e di, 453.592 gram. A jem sakt ajo? Po, po, po. I ko matën atë krejt. 400 Unë e mënuna me konë edhe i meqëm kur, kur takuna me njerës që shtë. I folja aty në E qëta me gram që shë dite, po thuj, i di, thuj. A, gramin... O, kry, o, kry. Pedente. E, e morra vesh, e morra vesh. Pyetja numër 5. Dëshira për të nxitur mirëqenien e të tjerëve e shprehur veçanërisht nga dhurimi bujar i parave për shkaqe të mira, bamirësi, humanizëm, sikur ti njihet si A, filantrop. Unë jam, qase, kam qeve, kam zemrën e gjonë gjuj, sa të mëj. Pa, pa, Së gjuj. dhe, ku du, hajde me mu kësa të këtë që shkime hongër me Pa, pike, pa, më gjun, knot si gjun, luq. Gjun, gjun ti. A, po shkoj? Po, po shkoj. A? Po ti kryjmë çdo pyetje. Kryjmë shpejt edhe Çfarë drejt dorë. Tallavergjie i omël. Shkojnë Që në është dorë, po. pyetje? Që e babush, drejt shkrim ta kështu se ty të vynë edhe drejt shkrimi ma bukur i mashtron njerëzit. Ai që ka trupin drejt nuk ka dert pse hija i dele. Ai që ka trupin drejt nuk ka dert pse i del A, hija. po, da, e? po, da, pe di, pse i del hija e drejt, nuk janin aty. Mu nuk janin, jam i drejt, te din, po më njëfshë bile. Pa, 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 po, shumë jam i i drejt. drejt shumë, nuk, nuk, Nuk po lëkuna, të s'ka lavere. lidhe mu në hijen, s'maninën e... Okej. Ai pra që ka trupin drejt nuk ka dert pse i del Del hija hija shtrembër. shtrat. Tamon këtë me këtë që s'bën dallavjesh. Okej, pa kam qef botën tonë mi pa në foto komente. Komentomi qëto fillimin. A, që shtë edhe veç për mes porëv këshyri me hyp nalt. Po ti s'pe ki Jem pare. nisën e, jem nis, ka da dole me qitë një zeqe, dhe me thonë me që i kum qitë dy të parat. Që ti ze që shta japa? A, qitë një zeqe që shtë në mujsha me hyp që ka nalt, kë, e kum, a, që shtë të shume që kë... Ky garant është kësi i librave i shkollës e kështu në lidhje me këtë punë s'kam as nuk du, në mu isha qështu më të ngjitë. Pa mësu, pa punu, pa, pa nerë, pa njerëz. Ja, unë veç përmes pare, veç për pare me nejt 24 orë. Tu mashtru njerëz, tu mashtru vllavin, motrën, nonën, babën, krejt. E, me ata e kum kry kejt, domethonë. Domethonë... S'm ka mejt asnjë. Ku do me flejt sonte? Do me flejt? Ba, bash dhe i me gjasër e dhe. Ja, ja. Ja, me bash, bash. Unë e shkoj flej, ty të japim çilsat e kamionit, rri n'kamion te na. A, be, Që don? Ba, be, ba, që të dhe, ba, llugi kam punë. A, e, ki qa... Qa të kërë vjen e këqyrë Bentley-n. Ku mër Bentley, ku ki mër... Qa ba dhe që në për një me, tani... Hajde të folim për biznes, hajde, hajde, për, për një pyetje, hajde. Hajde, foto numër 2. Komento ma qëto fillimen. Ku, ku tha kom banesa në dete, kështu është ta? Komento ma, po më intereson bota jote. Qëtu janë ka na, ka na hujnë shpirtin këta të posnit bes. Pe di kjo re që është në Angli e kum mësu, veç qëto re që kum njek. Po, Me të kallëzu drejt, në Angli kur jam shku, se po. nuk ka që e di anglishtën. E, këta qështu janë, po, na të mënu me jetu, ka një peshk, ka një peshk, këta po na i marrin kejt. Kështu që, qështu si unë, që po mënu, na pëshe dikë një dhejë, që dikë apet po m'i kapin kejt. Okej, a pranojmë si përgjigje? Okej, hajde foto numër 3. E, qëto spjego ma. Ha, kjo po të lidh ka me jakë në tone. Sonte unë e vlla qëtu 100%. Që e që edhe profil, që? I njëjtë. 800 euro e ki xhaketën. Qatina, po. Këmishën 450, nel zero. Zero, vëlla jam. E, se dashtri po mashtru babën. Po më kryq, me di, ka me heq. E, dashtri mashtru babën. Kerrat a i njeh, fillimen, po, se ti ki mashtru njerëz, të të pa kerra ki pozit. Sa kerrën e këmë. Hajde. Çka po ankohet vetura? Ku del, del që çaj? Jo, po më duket është për goma. Po. Kur të është njëna goma e... Ma shfryne. Sakt, foto numër 2. E që kjo është, ka është? Probleme me dritë. Pa, po, krejt i din këto kë? Ja fshymi e në që shtë i marrë, këtë me drita dhe i marrë ja fshymi edhe... Ja, ja jo, fshay. Jo, shet jashtë. Po, po, që jam, e, këtë këtu i kam, ta dy që t'i nalin e drita, kina i dritë kërë. Po, bukur, ka dhe dhe e ke motorë. Po. 50, që ta shtymi? Shka 50, këtë ja, po, ja. Pa, Ja, Po dhe me ta kry një punë, bile. Hajde, pra, hajde. Pa guma, bile, që to. Po, po, me njerë dritën se vrejnë, mos del kurrë. Shiko të nderuar, që ha, kë ka kry në shkollën e marifetit, shka s'di këta modelet njerëzve. Hajde foto numër 3. S'ka fakultet, po ka shkollën e marifetit kryne. Që kjo shka është, më shpidit. Kjo me tablo ujën që thëjë si mu që po më lënë kryt. Qëta që s'pe di ka e kam, oh, asa ne as këne i borë që të kejt. Zot bëne hajrë. Okej, okej, edhe këto e ditim. Hajde foto numër 4. Që kjo? Ba, kjo problem. Qëto e shryma apet dhezet, e shryma apet dhezet, që kjo më ka bo problem gjithë. Që kjo më Pa, ka pa, po, pak i ka problem, kjo është e motorit kerrëve, lajmëron, kur ta... Dhe po i shrymi edhe këtu, mëre. Krejt, cilat dush. Okej, hajde tash ta shoh pasi që e ke shëtit botën, a i njeh qëta flamurët të cilët i kemi bo bardhezi. Kush o ky shtet? I ke bo bardhezi, do me thonë. Ne kum hek ngjyrat kuqe, çfarë i kanë, krejt i A kemi... janë Emiratet e Bashkume? Që e bësa njeri. Dubai, a nena, a lidhen apo? A e konë? Po, ma që janë qërë si Me parat kuj? Veç që të nxjerrë. Ti dihet, bab. A, ba bosh, ba bosh. E, A e, shishe, a shishe ne kom të nëgjofshëm Po atje? në shkova atje kështë për projekt, që të një agjenci si janë shkova. A po, a? Po, me një agjenci si shkova, ju prezentova atë. Pa, Kejtë pa, ca në vene, për bilet, për lap. Dit, pa ku, ja po isha rezervu, rezervu, ti më që ma rezervoj, ma u kry puna. Pa, Që veç po dalë pi marrë porët, kum shku atje, pa cent xhep. Pa, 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 pa. Najte, e? A po? Po, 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 kum pa atje shqiptarë. A shishe, a? Ju më të isha edhe aty në shtë ka pak. Ka Kanë një parë dhe ta atje. ne në po, Kanë që parë ja, atje. me një Qi ka djem? Jam se isha emrin. A, pa, pa, Edhe pa, shkoj isha pa. e kapsha për qofe. Çfarë bote bëca. Okej, e ki dit, bravo. Hajde fotografia numër 2. Flamuri cilit shtet është kë? Evropës o kë shtet. Na, po, Belgjika këtu. Pa, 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 atë ka radhë Jem Belgjikë, ka po. Bruxelles, po. A, a, po, a. A ke hongër dëner Bruxelles herë? Po, bërë. A? Fol dëner, jo me pare. Ja, jo, i na pagu burr. A, ja, po, s'ku pagu, i mirë, shumë. Je konë në dhe Bruxelles? Po. Të i mashtru njerëzit. Kum pas atje, po, kum pas atje dhe mashtrime të thjeshta se tash, veç fshija që të mi sen bob. Jo, po, bob, në Fshija bob se hurë. Jo, po, bob, una, unë e zbulova kush je. Na, Unë bob, thash, fshija, ma, ma, ka qënë zot materiali? drejt, Nuk ta qes. Kallzo drejt, thash se përndryshe ta qes në rrjete sociale bohesh horë. Do me thonë U se bo që. në ferr, nuk e qes. Se kështë i meqim nuk jem edhe budall kështë, Jo, po ti je kfill, po je dallavërgji. Po, për mrapshën e që të dush të mësoj. Mashtron njerëzit, i mashtron shok. E pranoj, e pranoj. Për që ato nuk ta qesim në këto. Që edhe me flamur, gjithçka din. Bravo! Belgjika, hajde foto flamuri numër 3. Cili o që kështë, da dish edhe qëta, edhe i pesë, e ki feel ekstra. Qitë ma bo pa pesën. Ta qëlloj me njerë. A i sigurt? Me njerë. Ha. Kili. Ku? Ku? Po, Kili është këtu. A e kona me? Pjashë Ka ra me dhe një Ja, si më kona nejna për... Veç ku pos shu ka nejna që është ku. Ah. Va, po, a me shë, ata shama një zeqen se porët e tua sjellin fat. Qëre, pi një zeqen 25. Po, hajde dhe shta. Po, ja. Kili, bravo. Që kjo, Flamur? Na dish atë që ta? Po, me qysh se di këto Marokën, e di këto gjithë qysh ta di. Po. Marokën ta... Po, po. Ta di për mesh. A e konë? Jo, si më konë, as Marokën si më konë. Po me shku këta, shkujmë. A shkujmë, po? Ja, A ti jo, jo, rezervoj po. bileta, Jo, po. Ha? Po, hajtë rezervoj. A ki pare? A, ti, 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 aj. Bo. Që pa Na po, na po ki po që tu. Na po ki që të dy bileta shkujnë, a bësaj knoqëm. Qa më punë ti Po atje? në ti knoqëm, unë të bëj lavë të knoqë i rrugës, se qa dush ti. A më kallzon gjithçka shka ki budalla. Krejt dallaveret këtu me ti kallzon. Krejt paguni Me qa i ki. fol ti, ja se ti më qet tani. Jo, po po më intereson, po du mi shkru një libër me kësi bote. Me inqizu si inqizon, as kur gjë kështu, Do mi me shkru kamera. kujtimet e ty ta ngjes një emër tjetër. Ajde, bo, bo, bo. Krejt me mi kallzu. Ajde, rezervoj, bo. Shama, ajde, karat lirës, s'është tani bileta. Ta gjoj lirën e. Shama, i dyqishe i rezervoj dy ato ne. Ajde, okej. Dy bileta ti rezervoj nesër, shkoj në atë. Ja, nesër, nesër. Po, po ti ja paret. Po da, mi porë ti paguj nesër, 200 euro, dy biletat. Po, po, po. Ja, këti i zonë, që më... Dio, bes, desra e dila, pse? Pa, dile. A, ja. A tonën shkojnë, më stani ty. Qa pa të A, qishe? në hatë tonën vjen e merr paret. Shaj me bo, së të tonën ku me ditë jetë zonë, të asë që është thirrë, nëse më lajmërohesh heq. Ja, për bab. Ha, për bab. Ja paguj bo, shkojnë a bashkë kënaqëm. 7 ditë, ha? 7, son dush të Qyshe, rrina. 2000 euro bojnë 7 ditë. Ja, hajt hajt e bom se ta bojmë atje gjinëm diqysh, nga mu. Okej. Hajde loja tjetër. Kështu ishte, hapi sytë mirë. Këta i kanë sytë të zhvillun. Hajt edhe ne, qa ke kjo se vrejta hiq se murra me Janë shiq. disa shkronja, pi qëtyre shkronjave kemi formu një fjali. Hajt edhe njerë. Mu shpi pa shpejt. Hajde, që e din edhe këta... këta... Me qka fillon, veç ka cëp që me një herë e di. Me rë. Respekt kë ka bro. Se për shë p në s në. Resi, unë për ty kam respekt. E dhe ti. Pa, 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 Bob, ja. pa. Bob, faleminderit. Shka faleminderit? Biletat nesër shkojnë me sabah. Me bo, I me rezervoj. s'kemi pru të honën biletat. Ja, vës tani Bob nesër unë, ja, tonën mirë e ki. Me po, mos kemi pru Pse tonën hor, bil- po ty s'trej. Ti e din. Krejt i rajt veç mu jo. Ja, ty ja, ty s'trej, ty t'ka për qefi. S'trej. Lojsh ka ba. Bëre më kaj kafe që atë desa të vinë asociacionit ta pim me, me, me Filimenin. Hajde. Qu. Hajde. Shesh, për vakie më boni.